Prokuroria e Përgjithshme ka respektuar ligjin e miratuar nga Kuvendi lidhur me kriteret e përzgjedhjes së kandidatëve nga Prokuroria për këshillim e emërimeve. Kjo ishte përgjigjja e dedikuar ambasadorit amerikan Donald Lu nga kryetari i Parlamentit Ilir Meta, pas sqarimeve që i fundit konfirmoi pas përfundimit të takimit me prokurorin e përgjithshëm Adratik Llalla. Ligji 115/2016 për organet e qeverisjes së sistemit të drejtësisë në pikën 1 të nenit 221 ka përcaktuar pikërisht kriteret e tjera shtruese për shkallën e kualifikimit të kandidatëve në momentin që do të hidhet shorti për të zgjedhur antarët e Këshillit të Emërimeve në drejtësi. Ndërto, theksojmë disa prej tyre, si ushtrimin e funksionit për të paktën 10 vjet, përfundimin nga magjistrati të ciklit të plot 4 ose 5 vjeçar të studimeve në drejtësi, përfundimin e shkollës së magjistraturës, vlerësimit të paktën shumë mirë në 2 vlerësimit e fundit etik dhe profesional e tjerë. Në pikën 2 të këtij neni përcaktohet se kandidatët që nuk plotësojnë një nga këto kushte përjashtohen nga shorti. Sipas shkresave numër 157/2, datë 19 i pari 2017 dhe numër 383/1, datë 3/2/2017 të Prokurorisë së Përgjithshme, rezulton se kandidatët e përcjell plotësojnë kriteret dhe kushtet ligjore në mënyrë të plotë, ashtu siç ka vendosur ligjvënësi. Meta nuk pranoi të komentonte akuzat dhe kundër akuzat mes ambasadorit Donald Lu dhe kryeprokurorit, por nënvizoi se fryma e kushtetutës nuk ka të drejtë ta interpretojë as prokurori, as kryetari i Kuvendit, as presidenti dhe as kusht tjetër. Tuar deklaratat dhe kundër deklaratat. Jam këtu dhe do të jem gjithmonë për ndihmuar transparencën e procesit. Dhe ky do të jetë i proces që do të vazhdoj. Dhe ky është i proces që do të monitorohet nga populli shqiptar, nga institucionet ndërkombëtare, nga gjithë partnerët tanë që janë të interesuar për stabilitetin e Shqipërisë. Se ju kuptoni që stabiliteti i Shqipërisë bëhet gjithnjë më rëndësishëm, jo vetëm për shkak të zhvillimeve në vende të fqinja, ku Shqipëria duhet forcojë rolin e saj stabilizues. Meta gjithashtu ftoi partnerët ndërkombëtar të jenë model për transparencën dhe se do i informonte për procedurën. Dhe ikosisht i ftoi edhe gjithë partnerët tanë ndërkombëtar që të jenë një model për ne, se si respektohen institucionet, se si punohet në mënyrë transparente, dhe kjo do të na ndihmojë të gjithëve për të realizuar atë reformë madhore që presin të gjithë reformën e drejtësisë. Kreu i Kuvendit deklaroi se Kuvendi nuk është gjykatë, por është detyrë të garantojë transparencë dhe e mbylli deklaratën e tij me një poezi të Dritor Agollit. Në vendin tim dhe në vendin tënd, një kokë e çmendur të gjithë i çmend. Duke i lënë enigmë se kush është i çmendur i Metës në këtë poezi. Dhe se kush është